Po renditën disa produkte të qumshtit. Këto janë disa nga të cilat deri më tani është konstatuar se kanë përmbajtje të padeklaruar. Janë këto të dhënat që prezantoi këtë hënë Ministria e Bujqësisë. Ministri në detyrë Armend Muja deklaroi se qumshtoria Vita ka importuar më së shumti sasi të vaj të palmës dhe të qumshtit plur. Megjithatë, ministri tha se një mostër është gjetur që nuk ka problem. Është konstatuar përtej dyshimit që subjekti Abrazet, por edhe subjektet e tjera, qumshtoria Vita ka importuar sasi të mëdha të vaj të palmës për të arritur kulmin e vitit 2025, ku është afërsisht 1 milion kilogram. Po, është qetë një mostër që nuk ka problem, po jo për qumshtin plor. Ai u ndalte mostrat e një lloj qumshti, duke thënë se sipas analizave laboratorike të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë, në 4 mostra të ndryshme është konstatuar prania e vajit të palmës. E para është mostra në numër seri 2930. Konstatohet prezenca e vajit të palmës pa u deklaruar. Dhe pyetja është cili është ai qumsht. Më në fund, ne jemi informuar që bëhet fjalë për qumshtin Majkau 3.2. Ata që thonin barista, nuk është barista, është qumsht me lopë. Ky është qumshti Majkau. Pritet për këtë qumsht. Kjo është mostra e parë. Një reagim të hënën pati nga qumshtoria Vita, të cilët akuzuan ministrin e detyrë të bujqësisë Armend Muja, duke thënë se u përpoqta një lloz vitën. Sot vetë ministri konfirmoi se në analizat e qumshtit Vita nuk është gjetur vaj palme. Pikërisht këtë kemi kërkuar që nga dita e parë. Publikoni analizat dhe lërdi qytetarët ta shohin të vërtetën. Sipas Vitës, publikimi i analizave ka qenë kërkesë e saj që nga fillimi i kësaj çështje.